Pa vetë fole vetë nuk e duren zemër, e kemi I natë me njëmi tjetër, arrit dikush dishka në vend se mja desh të miren e fynë. Ose nuk ja dënë të mirën, nuk ja dënë arritën, nuk ja dënë suksesin. Atje për shembull, atje jam ausllander, që thonë, I jashtmet. Këtu kur të vi jam Zvicerran. Zvicerran. Ata shkumë një vetë në shtëpi. Mos të vinë me kerrë të shtrenjta, shytën burrë. Atje son kërkushë, këtu do më kanë dikush më në javë ditë. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë. Çfarë po bëhet? Mirë. Dhe ka ikën. Jam I Sallagrozhës, Suarekës. Jetojmë jashtë, në Zvicër, në Sankt Gallen, po që vitër shumë babën e kam që për me gjithë shek lejon shtatje, në që 40 të kusur vjetë, kemi arë këtu në pushim shkollës, thirët, pushimi sportiv, pa. Por në vendë që me bënë sportin atje, me s'ki arë të vimë më mirë në kumbin në venin tonë. Në në sportin këtu e bëni? Sportin këtu e vizitojmë e hecim, livizim. Livizim? Po. A më dëgonë? Sa ju mungon Kosova për gjithësi, për lindja? Shumë, të regoj shumë, vërtetën shumë, por të regoj drejt, ftof me shpesh se halo bashkësia sështë, se kemi që dhëtë mungon. Mungon I përbashkë, me bashkëpënu sa me posë një natin një tjetërit. Një natin? Pa vetë fole vetë nuk e duren zemër, e kemi I natë me njëmi tjetër, arrit dikush dishka në vend se mja desh të miren e fynë, ose nuk ja dënë të miren, nuk ja dënë arritën, nuk ja dënë suksesin. Qaj se e ko suksesin, shka pa na e ma shumë egoizmin, a e ma shumë për veti, shka e ko të ofërmit, në vend se me thonë edhe pak ma të lartit se e ko një të një mëndit ta përkra. Që kjo është I natë e, pse atje për shemëll jashtë na imi mësu me bashkëpunu. Me bashkëpunu, me një munion I tjetërit, edhe mos e njefsh ata. Një mëj, epi dishka, nuk o vishë puna pares, pa epi një vend punim, që kjo është, më shumë, shka mërzit, në ftëf, po apet ngre, se këto e një vetën shlirë, e një vetën venin tem. Atje për shemëll, atje jam ausllander, që thonë, I jashtmet. Këto kërë të vi jam Zvicerran. Zvicerran. Ata shkume një vetën në shpi. Petë që petë është në jam pjek pak e mu I me thonë se një vetë në gjithkon në botë në shpe, se botë është e jona, pa morë për asin shkuje, e mon veni jëtë, se në banë që djali o lindë atje, unë jam lindë këto, për dy matë motorë kom shku atje, petë që petë ngre, në ardhë. Dret, a më dërgonë, sa kjo, dhe më thonë, njëve shqiptarë, ausllander, ku në atrasin të vitër, në pengonë atje, a ju vjen pak si fyse që është? Shumë. Ka dalë ligje më strajnë për në 20 vite, ka dalë mus me na racizme, s'kullzojnë me na shajtë ma, me na fy, po atje e një në filë, të unë e tashtë satë më rinjë atje, filë ajtë shenë bështësinit këshërë, ajse për qefë s'ko qefë me të pa. Më ka thonë një advokat atje, më ka thonë në me mujtë në shkelim kamësurë e shkel shqiptarin, po ata na dojnë që pënën, nuk flasim shumë, nuk kanë komi, edhe paguim për ezin jemi qëtete, që të porës I fitojmë 80% mas pakti na I lojmë apet atje ato 20% më nëmi këtu me bërë shka A më dëgon? Fol I përmenet dhe më thanë që këtu nuk përkrami, nuk përshtetmi Pak, pak, veç ku ti vje zori Këtu është zori, e kim zori në jemi për njëmi tjetër si punat e lufta, ku në luftës Ke zori jemi përkrat, ku kime shku? Kuj kemi besu si vlovit tanë? Zori. Kërdo zë, për më të mëse për zorin. Qash nuk o qash kesh puna. Nuk e kemi qash kesh. Për kraj edhe ma shumë. Duja të miren. Më shko për shamull, këtu më ardhë shamull t'i vjen për jashtit, e qelë këtu një treg. Një fabrika, një ndërtime, e gjona. Më shko t'i me pagu me që ato rogës e pagu në krejt. Jepi pak ma shumë. Qo ekonomi e ngretë në altë. Hajtë se nuk gjonë Që kjo më përkroja? Unë e përshemë dhe kur të vitë gjithë kuna unë I edhonë të shka ma shumë. Paguj një parking I edhonë ma shumë. Paguj një hojë I edhonë ma shumë. Pa ju pak. Jepi pak ma shumë. Mëse e 50 cent, 20 cent. Epi, një, euro, 2, 3, dhe 5, kofti, kur të shese më punëtore më rritën. Që kjo më përkroja? A vete që pas ti nuk përkrojmë shumë të? Nuk jopëm? Po ma shumë. Dhe të më konu, se ditë është unë ja fuskot, a janë 20%, a 30% se bashkëpënujnë. Pa shumë s'janë, se më konu shumë këtu këshë përparu njëri. Qërë shama?
Para 70 vite në Zvicër, Zvicër se konë kurgjonjës, ma zi u konë si këto. Mërën 70 vite, ka rritë qatë shumë se me të më të nalë të të bashkëpënën. Pa kuptohet se i konë edhe ato, i ka posë edhe në fokë të vite, i ka posë për shemë dhe alë për të kanë se së në sëllëman kush, po kanë bashkëpënu. Kanë bashkëpënu me shtetat tjera, për shemë dhe e ko ofërë këtë Gjermanin, Francën, Italin, Austrin, me ata bashkëpënën. Që për shemë Zvicër e ko dhe gjuhën zyrtarë, e ko frangjishtën, italishtën, gjermanishtën. Pse ju me bashkëpunu sa me konë me kapë një njojnë tjetërin? A peta ju zgërdhinjët ju kjeshtet vishë punë e ekonomisë? Po, o ti hecë po ma. Që kjo është? A më në që nga shqiptartë, përgjithsi, nuk kem dëshirë me po një tjetërin që arriti në edhe. Po hajtë që tu, a më fjallia për shemë dhe mikës zë me po ma mirë se vetën. A më fjallia është, o? Po së tërtë më konë është, o? Na, kemi në zërë, 25 vjetë, nuk janë shumë, mas lufte. Halon se arrit, kur gjonë se bon këto. Sa për me krasu, po, u bon bon, a në dorë në zemër, ka pas korruptimet mdoj, a i se edhe ko halo, aja është, aja në dam, dam i kesh. I noti, që kjo është, ka të në bon dam. Atë zef plumi, ka pas thonë, që kjo është, ka të në bon dam. I noti. Mos të kemi noti me njënjë tjetërin, se që kjo në hajmë njënjë tjetërin. Qaq. A më dërgën? Një mesaj krejt për fund për gjitha ta që jetojnë t'ja të por. Po, mos të vinë me kjerët shtrejta, shytën burgje, edhe mos poqin burgje, edhe pos të suksesi, kon, mos të vinë me kjerët shtrejta, mos të vinë me pare, këto me shytë men, mos të vinë me dhona për klupë ato, me ble gjonat shtrejta, e këto gjinja, ju se janë të dikë për unë, po kanë qefë edhe këto pak komfort. Jo luksin, pa pak ma komfort, a i shkën për shemën mërëna një pushimit, një javë dy, a shkën një rëgjën 10.000-20.000, në vend se me thonë që të 10.000-20.000, ti përkroj, ti kanë, ti një mojë dikuj, mos shkën me shqit me në këto, sepse e banë ata, ati e sonë kërkushit, këtu dhe më konë dikushit mërëna një javë dy, për në dhonë frit vetë vetët. Që kjo është? Dhe rëmë, unë pata krasi shumë që me të të bëma juve. Falim dhe juve.